Por e par pale nuk po s'ka kush mbaj mua. E marr vallen, po s'ka kush mbaj, se do të përkthysej. Ta mbaj rruka, rruka, i thaj, për shoqen. Mua më gjete, po unë jam me azë peshketa, ka fuqi unë të kësej atë këndonjë. Hajde më të partë portja, të bëm qefi pikve, të bëm qefi miqve. Parodisi të Vlorës, Muhamet Liko, i është dhënë lamtumira e fundit. Homazhet u zhvillua në hollin e teatrit Petro Marko, aty ku kontribuoi për vite me radhë. E kam me mjalt sa i pata, jepja me gjithë tjetër. Ua, me gjithë mjalt sa gaj, sa të bëj, ti jap lekët u shteti. Po miro merret afshatari pa puna, çfarë do bëjmë? E merra gaj shipin në qetull, gjithë të lap në dhomë, vetëm. Gruaja nga dhoma ma tan. Ujo shit të mortja sa gaj me vet. Do anë dhe fukaren të mjalt. Edhe futi kishin sa provonte. Në këtë ceremoninë nderimi për mjeshtrin e madh ishin të pranishëm miq, qytetar të Vlorës dhe personalitete të jetës politike dhe kulturore. Qytetarët e Vlorës sot janë të shumtë në teatrin Petro Marko për t'i dhënë lamtumirën e fundit dhe për ta përcjellë në banesën e fundit njeriu i mirë, zemërmadhin Meti. Është një dhimbje akoma më e madhe për të gjithë qytetarët, për të gjithë kombin tonë, nuk e eksageroj. Sepse a i kishte mosh për të na gëzuar dhe për të na dhërë të gjithë dhe t'i vejmë gishtin kokës. Për problematikat që kemi. Metin zdo t'a kemi fizikisht, po do t'jetë në mendjen dhe në zemrën tonë dhe nuk do të harohet kur për atë që ka bërë a i për hartin për humorin shqiptar. Edhe njëri më fantastik që këne kemi njërëtur një jetën tonë. Meti ishte a i lidhësi, ishte a i lezet, ishte a i kripa, ishte njëri i mirë, një familjar, do thoshe është model. Për Medin nuk ka të shterur fjalet që atë thosh për Medin. Nuk thuhet në këto raste ne kemi thënë kur Medi ka qenë tamam fizikisht njëri o jonë që ne e kishim shumë të domosdoshëm në gjirin tonë. Ja pra ky është Medi, ka ardhur nga gjithë Shqipëria. Një kuror me lule në shenjë mirënjohje për Medin u dërgua në Vlorë edhe nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Megjithatë Medi e kishte emrin Muhamet dhe e thoshte vet. Kishte emrin e Hazretit Muhamet. Iku u fik pikërisht natën e kadrit dhe sot e përcjellim atje lart në këtë ditë shënuar, në ditën e bajramit. Dhe u qoftë lehtë. Të gjitha dhe ju mjeta që keni që... Shikoni. Po ato pemë të bukura ato jeshile, çfarë janë? Era isha shash. Ai isha shash vetë 1 metër ca. Ajo si Selvia? E wa wa wa. O të sharrën me gjithë gjefe asha. O të keqe. Hyri prilli doli mori. Muhamet Liko nuk është vetëm parodisti i Vlorës, por i të gjithëve. Aktori që me humorin e tij u rritën breza. Liko është humbje e madhe për gjithë Shqipërinë.